Para një ore e postova se qysh Esat Shala ka tregue që një turk ka marrë pjesë në luftën e fundit në Kosovë me serbë. Por shikone se qysh ma dëshmën Albin Shqiptaria që ja vlen çdo herë mi ja dhon votën këtij. Arrestohet një shtetas turk i dyshuar për pjesëmarrje në masakrën e Krushës. Por që ata pre mbështeti këtë njëri, o pasha Zotin e madh, një sen m'ja nis me dyshuet e ky ma vërteton që çdo herë do të me kon mbështet si ti. Edhe për palidhje nuk jam kon qysh prej moshës 11 vjeçar. Tasht edhe një sen ka met Albin Shqiptaria me largu vllahun e qitinaj turkut prej qeverisë, edhe që atëherë zemra jeme bohet hala e hala ma shumë kren që të kum votu e ty, edhe besën po ta jepi që deri në frymën e fundit ku me kon mbështet si jote, sepse çdo herë ma dëshmon që je për popullin tën, je për shtetin tën, je për shqiptarin tën. Lum Shqiptaria që të ka ty, o Albin Shqiptaria. Sepse një njeri si ti na vjen një herë në 100 vjet, e inshallah të runë Zoti prej çdo të keqe.